E don jetën, na e dojmë jetën. Na e dojmë jetën edhe e dojmë vdekjen. Për çka e dojmë jetën? Ndëgjone fjalën e Resulullahit sallallahu aleyhi wa sallam. Khairun nasi men tale umru wa hasuna amelu. Ma i miri njeri është që ai e ka jetën e gjatë e punët e mira. Mane në mend, jetën e gjatë po punët e mira. Allahi na e zgjat jetën e na i dhashtë punët e mira në ta. Këto na po e dojmë jetën, mirë po me vdek, vdekjen na po e dush. Çdo gja e dojmë na po. Jo me fol me kokëfortësi edhe me galomani, ke pa dikush kur thot, unë s'i tutna Zotit. Kujt, kujt tutesh ti? Maqorrit? Unë s'i tutna Zotit. Vallahi s'i tutna Zotit, ja, ja. Ja, na i kemi frigën Allahut xhelle xhelalu, i tutna Allahut, bëjmë punë të mira, për arsye se na shpërblen me punë të mira. Ndalohemi prej punëve të këqija, na shpërblen pse jemi ndaluar prej punëve të këqija. Jo, na kemi frigën e Allahut xhelle xhelalu. E dojmë jetën për ta shfrytëzue, për çka jetën e shfrytëzojmë? Për të rahatuar njerëzimin, për të vepruar dhe për të punuar për të rahatuar njerëzimin. Por edhe e dojmë vdekjen. Pse? Për ta takuar ato që na jep sevapet, shpërblimin për që e kemi shërbye njerëzimin. Për çka po dojshim vdekjen tash? Për ta takuar Allahun, i cili na jep shpërblimin, na jep shpërblimin për arsye se e kemi shërbye njerëzimin. Pra, po e dojmë jetën, e dojmë edhe vdekjen. E ka thonë Pejgamberi sallallahu alejhi ue sellem në hadithin që e transmeton Imam Buhari dhe Muslimi, Men ehabbe liqa Allah, ai që e don takimin me Allah, pra vdekjen që po duhet me dek, ehabbe Allahu liqa'eh, kush e don vdekjen që po e takon Allahun, kush e don Allahun me e takue, Edhe Allahu po don robin me e takue. Kush e don Allahun me e taku, edhe Allahu po don robin me e takue. Allahu xhelle xhelaluhu na dhashtë hajrin, ja Rabb.